Janë shumë mirë që sot t'ju them vajzat e tjera që janë mbledhur këtu për të hedhur në fund kapelet, që hynë në rrugën e profesionit në kushte më të mira se sa ato që ishin për paraarsit të tyre, për paraarsit të tyre, për paraarsit të tyre, është një individ në shërbimin të uaj që të filloni ushtrinë e profesionit sa po t'ivni kapelen, meri edhe jepi një recetën e duhur. Në kohën e kaq shumë barnave të rimbursushme, i merë falas edhe nesër është i këtjelë. Kushtet janë më të mira, duke filluar nga një kusht i parë. Si që provon eksperienca e atyre që e kanë mbaruar këtë universitet. Një student të flasin, jo, një student kam që të flasin. Ok, a e din një që e keni bo vetën student të lëtasë të asimohen. Se sa mund si ka, një student të asimohen. Bravo! E një që... Nuk e dija e dëgjuat ndërhyrjen, po ndërkohë që djalin duhet asocironi shërbimin e shpejt mjekësor, unë mund të përgjigjem edhe asaj pyetje, sepse pyetja që a e dini që... Pyetja që a e dini që studentët që...